Faleminderit. Çdo nga një kongë bëj është konga me thumba, me teha. Konga me domethënie. Çka ke thënë bukët herë në këtë folklor? Më qenë se prej albumit mundemi me lëshu tash me ndëgju, po të pyes kështu. Edhe bëj titullin e ka Kon te vret e bajt me shne. Kon te vret? Kon te vret. A kon te vret? E bajt me shne. Shtesh kështu ka që shtojnë ata mizën në kapuq, a i... A i dhe, e kuptonë mas mire. Në dhe një kuptonë disa fjallë që ma shumë i kom gacmu pasanik dhe politikan. Ma shumë i kom prek. Tësh, kush e shë vetën që aty let preke.